Rritja e çmimeve ka ndikuar se tepërmit e familjes Shkodrane, qytetarët shprehin irrituar dhe për këtë fajsojnë kryeministin Edi Rama, të pyetur se çfarë kanë bler me 10.000 lekë të vjetra para pak kohësh dhe çfarë blejnë tani më të shumë. Qytetarët japin këto përgjigje. Çka kanë më fol, më pa ta pana mysin më. Ndaj energji, ndaj rrugët e vogla, tanë më vao, nuk e marr vesh se çka ka qeveri, ka qeveri e çelbën. Çka ke ble para pak kohësh me 10.000 lekë çka blen sot? 10.000 lekë për para kohësh kam mushonte. Sot nuk e mushi 15 vogël. Ata për vetë janë rregull, më por nuk kanë për popullin. Nuk kanë për popullin, ju shkon fare me papudrita. Ne fuzin edhe në burg, kja qeveria e Edvin Rams. Ne nuk flasim për kollaj, por flasim se rritja e çmimeve nuk është për interes të popullit as të familjes hallexhive. Dikush mund ta mendojnë sepse nuk ka hallexhi më. Kush e mendon? Ky si ka fondin me mia vetëm për qef. Vetëm për luksin, ai nuk e mendon. Por me i sasi të vogël, ne nuk ecim përpara me këtë rritje çmimesh dhe me këtë trajtim që i bën popull. Me 10.000 lekësh, unë nuk e di, jo që jam kërnar këtu sepse jam menimal, po e shoh se s'blehet san. Janë rritë, ndash shumë, në çdo vend janë rritë çmimet, mos janë mbujt me i përballuar. Ju lutem, shifni Shqipërinë ose futni në gënmall. Fosja zëzë të tokë se vene dhe këtërë për një me dirabë në kyrë. Ne ka fikë tanë, me këta fikë të zotë pëjë kunis e kumërën. Që ne ka përën kërë dirabë. Ne kam ble ushqime, kam prune shumë, sa s'ka mund me prune të shpia. Sot më dhëtë më lekë të marë kurë gjanë. Rizërë pa kurë gjanë. Së që i kurë gjanë të shpia, s'ma ngërë bukë.